Rats, I can't. Shkoi në 42 numri i viktimave nga koronavirusi, ndërsa janë zbuluar edhe 50 raste të reja ku në kryeqendron Tirana. Rastet e të infektuarve janë gjetur edhe në 2 institucione publike që kujdesen për fëmijët në Tiranë dhe në Vlorë. Ndjekin për më shumë Alma dhe Miraj. 50 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Por janë 683 persona pozitiv aktiv në të gjithë vendin, pra që janë duke kaluar COVID-19. Dhe pjesa më e madhe e tyre janë në Tiranë, ndaj është rritur mundësia për të rënë në kontakt me virusin, nëse nuk respektojmë masat që na janë thënë, sidomos kur frekuentojmë ambiente të mbyllura. Nga këto 50 raste, 17 janë në Tiranë, 6 në Krujë, 5 në Lezhë, 4 në Shkodër, Durrës dhe Fier, 3 në Korç, 2 në Vlorë dhe Elbasan, 1 në Mirdit, Kurbin dhe në Sarandë. Një 69 vjeçar nga Kruja me leukozë akute ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, i prekur nga COVID-19, pavarësisht mjekimit intensiv për 10 ditë, pavarësisht përpjekjeve të personelit mjekësor, ai ka ndëruar jetë. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 28 qytetarë dhe në total numri i të shëruarve është 1114. Shqetësues është fakti i rritjes së numrit të personave të prekur me COVID-19, por që kanë nevojë për trajtim mjekësor në shërbimin infektiv. 64 pacientë sot po trajtohen në këtë shërbim, nga të cilët 7 në terapi intensive dhe 1 është me frymarrje të drejtuar, pasi gjatë 24 orëve të fundit kemi patur 3 humbje jete për shkak se ishin prekur nga COVID-19, por se vuanin edhe nga diagnozat të tjera të rënda. Ka mbërritur në 42 numri i humbjeve të jetëve për shkak të COVID-19-s. Fatkeqësisht në rrugët e qyteteve shikon rëndom persona që nuk kujdesen as pak për të mbrojtur nga koronavirusi, pa maska, shumë afër me njëri tjetrin dhe në kontakt fizik të vazhdueshëm. Numri të prekurve me koronavirus në vendin ton po kap shifra alarmante. Vetëm sot 50 qytetarë janë infektuar nga COVID-19. Një nga arsyet se pse ky virus po përhapet me shpejtësi është mos respektimi i masave mbrojtëse, si përdorimi i maskave dhe dorezave. Nga ana tjetër, qytetarët thonë që janë të lodhur nga rregullat. Pse nuk i mbajnë me qytetarët maska dhe dorezë? Sepse nuk e duan jetën e tyre. Sepse nuk e kuptojnë që maska të mbron. Megjithatë, tek ne është varë frika dhe është sosur durimi. Se ne ndajtëm 3 muaj brenda kur ishin 1 dhe 2 dhe 10. Tani që janë 50 janë sot, ne nuk kemi frikë. Pa vallai, kemi me thonë drejtësive. Të dënon biles pa kujdesia, a merve ku do që të shkosh. I kemi me vete mirë po ja që duhen pa diskutim, sepse kjo është një koler që nuk po shërohet akoma. Maska, dorezat, ku i kemi? Keni frikë nga koronavirusi? Po dhe kena. Por përse ne po tregojmë kaq shumë neglizhent, nuk e respektojmë distancën, nuk përdorim më maska dhe dorezat? Jena pak po interesuar për këtë punë, se nuk na ka rënë herë, kupton. Nuk i mbajnë me qytetarët maska dhe dorezat? Po, dorezat nuk prekim që me dorë, maskat ja, i mbajmë këto. Tani që numri të infektuarve në ditë është mbi 50, e keni parë që njerëzit nuk i mbajnë më maska dhe dorezat? Nuk i mbajnë sepse thot Zoti, i ru Zoti. Po do të ndodhi që mos pa asus po marr vesh tash njëri ve maskat njëri heqim njëri. Na dolli frika. Po do të lodhim nga rregullat, kemi 2 muaj. Më të mira janë rregullat që të zbatohen, se sa mbyllja në shtëpi. Në Tiranë u zhvillua protesta e dytë kundër vaksinës për koronavirusin, edhe pse ajo nuk ka dalë ende. Marshimi nuk përfundoi, policia i shpërndau aktivistët pasi nuk lejohen grumbullimet. Një grup aktivistësh për të dytën herë dolën të protestonin lidhur me situatën e pandemisë së COVID-19. Me një marshim që nisi nga sheshi Nën Tereza drejt Galerisë së Arteve, ata thanë se janë kundër një karantinë të dytë, nëse do të shihej arsyeshme nga qeveria, e po ashtu refuzojnë që të bëjnë vaksinën kundër koronavirusit, kur ajo të dalë. Duan të bëjmë vaksinë me detyrim, të nxjerrin ligje shtrënguese që t'i detyrojnë njerëzit të bëjnë vaksinë. Zoti na ka bërë të lirë, si të gjitha qenjet e tjera dhe zogjtë në qiell edhe njerëzit. Dhe ne kemi të drejtë të marrim vendime për trupat tanë. Nuk mund të lejojmë që ata të marrin vendime mbi trupat tanë. Që t'i ke njeriu nga kjo botë vetëm kur t'i vi mosha, jo para kohe.
protestuam kundër kësaj pandemie që është hartuar për të vrarë njerëzimin. Ata që goditen, ju që rini në shtëpi, për familjet tuaja, ata që goditeni më tepër jeni ju që nuk shkoni dot në punë, thot të punojnë bizneset, nga ana tjetër ka bllokuar të tërë sistemin urban. Me çfarë do shkojnë njerëzit në punë? Në fund, forcat e rendit dhe ato shqiponja bën shpërndarjen e protestuesve, pasi ende për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore nuk lejohen grumbullimet masive të qytetarëve. Komisioni i Venecias thotë se ligji antishpifje e qeverisë nuk është gati për të vënë në zbatim në këtë formë që është tani dhe jep një sër rekomandimesh. Reagoi kryeministri Rama, i cili thotë se pa humbur kohë do të adresohen në kuvend sugjerimet dhe të garantohet me ligje drejta e çdo njeriu për të mbrojtur nga shpifja. Komisioni Venecias miratoi dhe publikoi opinionin final për ligjin e medias së njohur si ligji për portalet online. Në opinion thuhet se qeveria duhet të specifikojë më mirë nocionin publikime elektronike, pasi është shumë i gjerë dhe si i tillë krijon probleme në aplikimin e ligjit dhe krijon paqartësi nëse këtu përfshihen dhe blogjet njerëzit me faqe personale në rrjetet sociale. Venecia i rekomandon qeverisë që të përfshijë në ligj krijimin e një liste nga ku do të përjashtohen kategoritë sipërpërmendura. Në këtë ligj ama kthehet në një institucion me kompetenca të shtuara për të cilat në opinion Venecia kërkon të bëhet kujdes. Kompozimi i AMA-s dhe këshillit të ankesave që zgjidhet nga AMA në bazë të rregullave që vendos po AMA mund të ngresh shqetësime serioze në pavarësinë e këtyre dy organeve. Çdo shtim i fuqisë vepruese të AMA-s dhe këshillit të ankesave, siç propozohet në ligj, duhet të shoqërohet me masa të forta mbikëqyrje. Është e nevojshme që këto dy organe të kenë kompozim pluralist dhe të jenë të pavarura nga partitë politike apo biznesi i mediave për të punuar me profesionalizëm. Komisioni Venecias mbëri në përfundimin se në interes të lirisë së shprehjes në Shqipëri, ligji i propozuar nga qeveria bashkë me amendamentet nuk është gati për të vënë në zbatim në këtë formë që janë tani. Problemet në media identifikuar nga autoritetet shqiptare janë serioze. Disa justifikojnë ndëshkime të sankcionuara në ligj për të luftuar abuzuesit në mediat online. Kjo duhet të bëhet nga një trup e pavarur dhe profesionale. Komisioni Venecias do të mirëpriste një reformë të thellë tek AMA për të forcuar pavarësinë dhe profesionalizmin, gjë e cila do të ishte një sfidë për politikën. Në një kohë kur ne mendojmë se kompetencat e AMA-s nuk duhet të shtrihen në median online, për aq kohë sa nuk e ka të fortë pavarësinë dhe profesionalizmin. Ligji aktual me amendamentet, nëse nuk pëson ndryshime të thella, do të prodhojë më shumë dëme se sa të mira për media në Shqipëri e në mënyrë të posaçme për portalet online. Përballë kësaj situate, Komisioni Venecias rekomandon ngritjen e një organi të pavarur vetrregullues me të gjithë aktorët e komunitetit të medias për të mundësuar një sistem llogaridhënie nga media online përmes një vetrregullimi. Nga ana tjetër është me rëndësi efektiviteti i ligjeve ekzistuese në veçanti atyre kundra shpifjes gjuhësurrëties përmes publikimeve online. Në reagimin e tij, kryeministri Edi Rama pas këtij publikimi thotë mirënjohje Komisionit të Venecias për opinionin mbi antishpifjen. Tani pa humbur kohë të adresojmë në kuvend sugjerimet e vëra dhe të garantojmë me ligj të drejtën e çdo njeriu për të mbrojtur nga shpifja, si dhe detyrimin e çdo portali për të identifikuar si subjekt i këtij ligji. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi si përmarsit në zonën e Unazës së Re. Ai tha se biznesi nuk do lëmosh, por e vetmja zgjidhje është rritja e fuqisë blerëse. Si përmarrësit e zonës Unazës së Re u ankuan kryetarit të Partisë Demokratike për taksat e larta dhe arresën e qeverisë në kohën e karantinës. Me ato 260.000 lekë që i dha ai, i mbajti prap shteti se u dëshën paguaj sigurimet e punëtorëve, se jemi shumë, plus me shtu prap. Kështu që se di si do bëhet. Kryedemokrati e shikon zgjidhjen tek ndihma e ekonomisë familjare. Gjë e parë dhe kryesore është të rrisim fuqinë blerëse, se nëse njerëzit i kanë xhepat bosh, kjo pastaj shkatërron gjithë zinxhirin e ekonomisë. E ndjeni ju, bie punësimi, pastaj bie konsumi, bëhet rreth vicioz, në vend që të shkojë lart, shkon poshtë më poshtë. Dhe që njerëzit të kenë lekë në xhepat e tyre në këtë kohë pandemie, taksat duhet të kishin çuar për të ndihmuar njerëzit. Selia Blu bëri me dije se gjatë takimeve zoti Basha ripërsëriti premtimin se demokratët do të aplikojnë një taksë të vetme në pushtet, atë 0.5% të xhiros vjetore për biznesin e vogël. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi dhënien e ndihmës financiare për 3.000 familje të dëmtuara nga tërmeti dhe për ndërtimin e 200 banesave të reja.
Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi pagesat kesh për 3000 familje shtëpitë të cilëve pësuan dëme që mund të riparohen nga tërmeti 26 nëntorit. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të zhvilluar online, u miratua dhe rindërtimi 200 banesave të shpallura të pabanueshme nga Instituti i Ndërtimit. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj tha se me miratimin e 3000 dosjeve të para, qytetarët mund të vazhdojnë të kryejnë vetë riparimet e shtëpisë së tyre. Rreth 3000 familje që do të marrin paratë e tyre si loti i parë, derisa ne të shkojmë në 3 mbledhje konsekutive nga 3000 që t'i afrohemi Shqipërisë rreth 10000 dosje për pagesat kesh. Do të kemi edhe 200 shtëpitë e para, pra 200 dosjet e bëra gati për kompanitë që do të ndërtojnë shtëpitë e para, kryesisht në zonat rurale, pra bëhet fjalë jo për pallatet, por për shtëpitë monofamiljare. Veliaj kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve për të mos abuzuar me aplikimet, pasi ky është një fond solidariteti për ata që vërtet kanë nevojë për mbështetje pas situatës së vështirë të krijuar nga tërmeti, dhe jo për ata që kanë shtëpi të dytë apo të tretë. Sipas tij, rindërtimi i shtëpive të reja do të bëhet bazuar në numrin e kurorave në familje, duke ju krijuar hapësira në metra katror, siç parashikohet me ligj. Pjesë e projektit historik të solidaritetit do të jetë dhe rindërtimi i pallateve të shpallura të pabanueshme. 41 pallate kryesisht në zonën e kombinatit dhe pak më pak në kino studio dhe shumë më pak në zonat e tjera. Në këtë qytet vendimet nuk i marrin gjithologët, në këtë qytet vendimet i marrin inxhinierët, i marrin arkitektët, i marrin urbanistët. Velia e njohu antarët e Këshillit Bashkiak me projektet infrastrukturore, të cilat kanë vijuar, siç është projekti Unazës së Re, ndërtimi i 17 shkollave të reja, këndeve të lagjeve, rehabilitimi të blloqeve të pallateve, si dhe për furnizimin me ujë të pishëm të qytetit. Tashmë duhet kishte nisur puna për ndërtimin e linjës së re kurrëdore nga Tirana në Rinas dhe në Durrës. Parat janë akorduar në ndihmë të Shqipërisë, por pengesat burokratike e kanë lënë në mes procesin. Ky është treni i linjës Durrës-Qershor, një nga të paktën trena që kalon në stacionin e Vorës, një nga interkoneksionet më të rëndësishme të vendit tonë. E kurrëdha shqiptare tashmë ndodhet në një gjendje të mjerueshme, pasi prej vitesh Ministria e Infrastrukturës ka zvarritur procesin e tenderimit. Në vitin 2019, kjo ministri hapi tenderin për habilitimin e linjës së kurrëdore Tiranë-Durrës me degëzim Rinasin dhe duhej që dokumentat të dorëzoheshin brenda datës 20 janar të këtij viti. Fazën e parë parakualifikuese e kaluan vetëm 6 kompani nga 25 që shprehin interes. Por së fundmi Ministria e Infrastrukturës është bërë pengesë, pasi sipas një dokumenti që Top Channel disponon, ajo thotë: Referuar raportit të vlerësimit të kryer nga ana e konsulentit, por edhe pas verifikimit të dokumentacionit teknik nga ana e Komisionit të vlerësimit të ofertave, konstatohet se nga ana e gjithë ofertuesve ka mangësi në dokumentacion ose në përmbajtje të tij në ofertat e paraqitura. Për këtë arsye, Ministria e Infrastrukturës ka kërkuar që Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim të rifillojë edhe një herë procesin e tenderimit, por Bergh, e cila ka dhënë 36.9 milion euro për habilitimin e kësaj linje kurrëdore, është rësisht kundër kësaj kërkese. Banka nuk është në gjendje të pranojë propozimin e komitetit vlerësues i cili do të binte ndesh me themelet bazë të një procesi të shëndosh, siç është ai i prokurimit publik në lidhje me drejtësinë dhe përdorimin me kosto efektive të fondeve publike, si dhe politika dhe rregullat e prokurimit të bankës. Banka nuk gjen ndonjë avantazh thelbësor për të anuluar tenderin në vazhdim dhe të rinis procesin duke ftuar përsëri tenderuesin e parakualifikuar. Ky veprim do të vinte në dyshim integritetin e procesit dhe duhet shikohet me kujdes për të siguruar se nuk tentohet me praktika të ndaluara. Kjo ministri kishte parashikuar që në prill të këtij viti të lidhej kontrata dhe punimet duhet të zgjasnin rreth 2 vite, por për shkak të kësaj zvarritjeje, ende do të duhet të presin për të hipur përsëri në tren. Autobusët në kryeqytet nuk do të dalin në rrugë të hënën, shoqata e transportit protestoi dhe ka disa kërkesa. Transporti publik nuk do të rifilloj punën as të hënën që vjen për shkak të pamundësive financiare dhe në mungesë të një marrëveshjeje me qeverinë. Nëse financiarisht nuk bëhet e mundur, pra nuk plotësohen ato kërkesat tona, është e pamundur që ne të rifillojmë shërbimin. Kemi dërguar rishikimin e protokollit të sigurisë. Nëse nuk rishikohet, nëse nuk bëhet e mundur operimi sipas çdo vendit botës, se ne kemi këtë vesin që shpikim gjëra, në mënyrën se si është bërë këtu ne nuk është funksionale as pak. Institucionet mund ta hapin, mund bëjnë çfarë duan, por pa marrë në diskutim këto 4 pikat tonat, për neve është e pamundur. Megjithatë, më parë u propozua nga institucionet shtetërore që operatorët e transportit publik në kohë pandemie të mundsonin udhëtim pa pagesë, përsa kohë nuk do të kishte faturina.
vështirësitë financiare që kanë qytetarët, atëherë është propozuar që ky shërbim të ofrohet falas për një periudhë 6 mujore deri në bërjen e biletës elektronike. Qeveria aty pastaj duhet të subvencionojë shpenzimet e munguar të operatorëve. Ndërsa transporti publik nuk ka rifilluar për vendasit, turistët e kanë marrë këtë shërbim, por operatorët paralajmërojnë se as ajo s'ka për të ndodhur më, kur përsjedhjen e turistëve sankcionohen transportuesit. Ato turistë të tjerë që shpresojmë të na vinë, rrezikojnë të mbesin në aeroport me shumë mundësi. Një shembull. Dhe këtu kemi dhe shembullin që mund t'ju bëjmë publike një job që është aktuale e marrë nga një transportues. Ka qenë 50% kapacitet, por me që këto persona brenda në bord nuk kanë respektuar distancimin, penalizohet transportuesi. Kush e ka bërë këtë protokoll, pa ardhur në bazë, ta shikojnë se ky autobus vërtet me 70%, unë penalizohem. Domethënë 60 vende me 70%, mua më takon këtu që tipi 15 veta. Çfarë do nxjerrun me 15 veta? Do nxjerr naftën, larjen, pastrimi, rrogën e shoferit apo rrogën e shoqëruesit që do shoqëroj këtë. Kjo është falimentim total. Unioni i Transportit Publik i bën thirrje qeverisë që të ulen sa më parë në tryezën e diskutimit për t'i dhënë zgjidhje situatës. Në të kundërt do të vijojnë protestat. Në këto 30 vite trenin e vran. Ju lutemi, mos e vrisni autobusin, mos na e ktheni vendin tonë si të parin vend në Europë pa transport publik. Për disa muaj, prokuroria pati vështirësi për të identifikuar personin që kërcënonte përmes telefonit një biznesmen. Prokurorët po ashtu kanë lënë edhe një sër detyrash për policin pasi mund të mësojnë detaje mbi numrin nga i cili ishin bërë kërcënimet. Ndjekim Anila Hoxha. Fillimisht më vinin mesazhe kërcënuese për mbylljen e biznesit. Më pas, ato më paralajmëronin për zhdukjen time. Por situata mori tjetër përmas kur ata më njoftonin për lëvizjet e familjes time, fëmijëve të mi dhe rrëmbimin e tyre. Kjo është historia e një biznesmeni të kërcënuar. Kërcënimi i një biznesmeni në Tiranë nëpërmjet telefonit ka rezultuar i vështirë për të zbuluar nga prokuroria, që i ktheu fashikujt pas dhe ja dorëzoi policisë për veprime të tjera shtesë. Siç thot një burim i Top Channel, biznesmeni me inicialet AL u kanos dhe u telefonua pareshtur nga muaji nëntor 2019 deri në janar 2020. Për mbajtja e mesazheve që personat e pa identifikuar i dërgonin sipërmarrësit në fushën e tregtisë, ishin paralajmërime për zhdukjen e familjes së tij. Vazhdimisht më kërcënoi se do më rrëmbejnë fëmijët nga shkolla, se do më zhdukin mua dhe familjen, edhe të gjitha këto kanë vetëm një synim, që unë të mbyll aktivitetin tregtar, këmbguli biznesmeni, i cili buri në dispozicion të akuzës edhe telefonin. Sipas rrëfimit të tij në prokurori, zëri i kërcënuesit i përkiste një burri që fliste me dialekt. Sipas burimeve, telefonatat kryeshin nga një numër privati pa identifikuar, i cili në fund të ditës i raportonte biznesmenit të gjitha lëvizjet e antarëve të familjes së tij dhe rrezikun që u kanosej atyre, në rast se ai nuk plotësonte kërkesën për mbylljen e biznesit. Burimet zyrtare të Top Channel thonë se pas hetimeve të nisura dhe letërkëmbimit me kompanitë telefonike, prokurorët arritën të zbulojnë se numri ishte i regjistruar në emrin e një gruaje nga Librazhdi, me inicialet MK, e cila jeton në Durrës. Por nga hetimet rezultoi se ky numër telefoni ishte blerë në tregun e zi, sipas një skeme të përdorur edhe më herët për ngjarje të rënda, ku pas vjedhjes së një numri, kriminal të ndryshëm e përdorin për kërcënime, si dhe vendosje gjobash pa u ekspozuar. Në përfundim, për të hetuar se kush qëndron pas kërcënimit të shtetasit AL, prokuroria urdhëron policinë që të veprojë në rrugë operative, duke i caktuar një sër detyrash që duhet të plotësohen brenda pak javësh. Emisari Amerikan Richard Grenell thot se ideja e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë nuk ishte presidentit Trump, por e ish këshilltarit Bolton, po ashtu ai hodhi poshtë edhe zërat se po kërkohet një marrëveshje e shpejtë mes Prishtinës dhe Beogradit, ndërsa tha se takimi i 27 qershorit do të fokusohet tek ekonomia. I dërguari i posaçëm i presidentit amerikan Donald Trump për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, thot se takimi i liderëve të të dyja vendeve më 27 qershor në Shtëpinë e Bardhë do të përqendrohet tek çështjet ekonomike. Kam qenë i qartë me të gjithë. SBA mendojnë se kjo përplasje 20 vjeçare mes Kosovës dhe Serbisë do të zgjedhet vetëm përmes normalizimit ekonomik, vendeve të reja të punës dhe një ekonomie që rritet, thot Grenell.
që veç të tjerash nënvizon se po bashkëpunon edhe me këshilltarët francez dhe gjerman për sigurinë kombëtare. SBA sipas Grenell është e përqendruar tek faza ekonomike, ndërsa çështjet politike janë çështje evropiane. Ai hodhi poshtë zërat se administrata Trump po kërkon një marrëveshje të shpejtë. Kjo është rësisht e gabuar. Ne nuk kemi afate kohore, ka thënë ai. Ndërkohë Grenell ka fajsuar ish këshilltarin për sigurinë kombëtare të presidentit Trump, John Bolton, për faktin se ai e gjen veten vazhdimisht në një situatë në të cilën mohon zërat për shkëmbime kufinsh. Në mënyrë konstante unë kundërshtoj zërat për shkëmbime territorish mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk është një politikë e Trumpit, por nëse do të bëhen kërkime më të thelluara, do të rezultojë se kjo është ajo që ka thënë Bolton, tha Grenell në një intervistë për Fox News. Ai nënvizoi se është në një situatë të tillë sepse Bolton është përpjekur të vërë në zbatim agjendat e tij personale dhe jo ato të presidentit në çështje të ndryshme, përfshirë ato të Kosovës. John Bolton në fakt tha gushtin e kaluar se shkëmbimi i territoreve në Kosovë nuk ishte më një vije kuqe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kjo u interpretua gjerësisht si një ndryshim në pozicionin e SBA-s për zgjedhjen finale të çështjes së Kosovës. Koronavirusi ka qenë në Itali që në dhjetor pasi u njoftua se gjurmë u gjetën ujërat e zeza në Milano dhe Torino. Shkencëtarët italianë thonë se uji kanalizimeve nga 2 qytete mbante gjurmë koronavirusi që në dhjetor, kohë përpara se të konfirmoheshin rastet e para në vend. Instituti Kombëtar i Shëndetit tha se uji në Milano dhe Torino tregonte gjurmë gjenetike të virusit më 18 dhjetor. Kjo i shtohet provave nga vende të tjera se virusi mund të ketë qarkulluar shumë më herët nga sa mendohet. Zyrtarët kinezë konfirmuan rastet e para në fund të dhjetorit. Rasti i parë i konfirmuar në Itali ishte në mes të shkurtit. Në maj, shkencëtarët francezë thanë se testet të kampionëve tregonin se një pacient i trajtuar për pneumoni të dyshim në afërsi të Parisit më 27 dhjetor ishte në fakt i prekur nga koronavirusi. Ndërkohë në Spanjë një studim zbuloi gjurmë të virusit në ujin e kanalizimeve të mbledhur në mes të janarit në Barcelonë, rreth 40 ditë para zbulimit të rastit të parë lokal. Në studimin e tyre shkencëtarët e Institutit Kombëtar të Shëndetit në Itali ekzaminuan 40 kampion të marrë nga impjantet e trajtimit të ujrave të zeza në Italinë Veriore mes tetorit të shkuar dhe shkurtit. Kampion nga tetori dhe nëntori rezultuan negativ, që ka tregonte se virusi nuk ishte mbërritur ende. Uji i kanalizimeve nga Bologna nisi të tregonte gjurmë virusi në janar. Zbulimi mund të ndihmojë shkencëtarët të kuptojnë se si virusi ka nisur të përhapet në Itali. Rasti i parë i njohur jo importuar i virusit në Itali ishte një pacient nga Codogno në rajonin e Lombardisë. Qyteti u izolua dhe u shpall zone kuqe më 21 shkurt. Më shumë se 40.000 vetë kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19 në Itali. Autoritetet kineze thonë se virusi i ditëve të fundit në Pekin erdhi nga Europa. Koronavirusi i shfaqur në Pekin, në tregun Jim Fadi, vjen nga Europa, por i përket një lloji më të vjetër se ai që aktualisht po godet kontinentin e vjetër. Kjo është hipoteza e Zhang Yong, zëvendësdrejtori i Qendrës Kineze të Kontrollit dhe Parandalimit të Sëmundjeve. Në një dokument të Komisionit për Inspektim dhe Disiplinë, Zhang vëren se shumë kampione të marra në tregun Jim Fadi tregojnë se virusi ishte i pranishëm atje prej kohësh. Rezultati i kërkimeve paraprake të sekuencës gjenetike tregon se ky virus ka ardhur nga Europa, por është më i vjetër se viruset që aktualisht po qarkullojnë atje, tha Yong. Zyrtarë të tjerë kinez kanë thënë më herët për mediat lokale se virusi mund të ketë filluar të përhapet në Pekin që në fillim të majit. Zbulimi më i fundit i shton pesh ides se virusi që qëndron pas shpërthimit më të fundit ka qarkulluar në kryeqytetin kinez që para se rastet e para të identifikoheshin javën e shkuar. Pekini raportoi së fundmi 24 raste të reja infektimi në qytet, por është parë se shkalla e përhapjes është ngadalësuar në krahasim me fundjavën e shkuar, ku zbuloheshin rreth 40 infeksione çdo ditë. E gjithë kjo nxjerr në pa vështirësinë e sfidës së vënies nën kontroll të një vale të dytë të COVID-19 dhe për qeveritë që e kanë vënë nën kontroll shpërthimin fillestar. Para rasteve të fundjavës së shkuar, Pekini nuk kishte infeksione të konfirmuara simptomatike prej rreth 2 muajsh.